Mirëmbrëma të ndëruar shikues të Radio Televizion Ardhi, e emisioni në fokus pikërisht në emisionin politik, kushtuar 1 vjetor të themelimit të Alternativës për Ndryshim, ku me mua pranë mëse vjen në studio janë përfaqësuesit e Alternativës për Ndryshim dhe do të bëj pra prezantimin e tyre, Armand Aliu, pra zëvendës kryetari i Partisë Alternativa për Ndryshim. Mirëmbrëma Zoti Aliu dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se vjet. Por shumë nga ana tjetër është edhe Altin Boriçi, pra kryetari i Forum Rinor të Alternativës për Ndryshim dhe njërit antar i kryesisë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Zoti Aliu, fillojmë nga ju, pra a mund të na thoni se si erdhi deri tek ideja e themelimit të Partisë Alternativa për Ndryshim dhe kush kanë qenë themeluesit e parë e kësaj partie? Ideja e themelimit të një subjekti të ri politik ka disa vite që po përfliti në komunën e Preshevës. Kjo si pasojë e paknaqësisë e cila ishte arritur tek sidomos tek rinia e komunës tonë me veprimet e gabuara, por edhe në shumë raste edhe me mosveprimin e komunës Preshevës. Se Komuna Preshevës si institucion, por edhe si banor, kemi psuar fatkesisht nga njëherë nga veprimet e gabuara, por në shumë raste edhe nga mosveprimi. Ajo amorfiteti i pushtetarëve tanë, i cili ishte krijuar, ajo vetknaqësia e krijuar e liderëve tanë, shpeshherë rezultonte me atë që ndodhin fenomene shumë negative, shumë të dëmshme për popullatën, edhe ata thjesht nuk reagonin e vazhdonin punën e tyre. Edhe si ide, po flitej në për koluarët e komunës Preshevës, në për shoqëri të ndryshme, se rinia komunës Preshevës duhet të organizohet politikisht, duhet të merë iniciativë që të bëhet një lloj avokati i këtyre çështjeve për cilat ne po vuanim si popullat, por konkret rezultat nuk ishte deri në dhjetorin e vitit 2014. Në dhjetorin e vitit 2014, unë jam takuar me Shqiprimin, për të biseduar lidhur, shumë më konkretisht, për të biseduar lidhur me një iniciativë tillë, edhe lirisht mund të them se i jehona cilën e ka marrë iniciativa që unë edhe Shqiprimi do të themelojmë një parti politike, ka rezultuar që në një periudhë shumë të shkurtër të na bashkangjiten shumë të tjerë të rinj, cilët e kanë parë vetën se mund të kontribuojnë, edhe shumë shpejt kemi arrit që të krijojmë kuvendin themelus të partisë. Edhe do më thënë, vjetor 2014, me pun, me kontakt me njerëz, me kontakt pandërprer, besa edhe me një mbështetje mediatike të vogël, po që ka rezultu pozitivisht, edhe rrjetet sociale e kanë luajt rolin e vetë, kemi arrit që me 31 maj të vitit 2015 të mbajmë kuvendin themelus dhe të zyrtarizohemi si subjekt politik. Do më dhëmë, është një periudhë shumë e shkurtër, kjo të regon atë nivelin e paknajsis që veç se kishte arritur kulmin, sidomos të rinjt, edhe atë dëshiren e të rinjve tanë që të mblidhen rreth një grupit të rinjve dhe të kontribuojnë për të ndryshuar gjendje. A më të thonë sa ishte domosdoshme me qësë është partia nënë në Lugin Preshevës, që është pra mjaft subjekte politike kundrejt banorëve që kemi për të Lugin Preshevës? Nuk e dija, mund të themi mjaft, se vetë rezultati i zgjedhjeve cilin e ka rrit Alternativa për Ndryshim në zgjedhjet që po se i kaluam, tregon se nuk ka pas mjaftueshëm parti politike këtu, ose popullata e Preshevës e ka përkrah idenë e krijimit të një partie politike. Ne në fakt e kemi analizuar kështu në mënyrë të thukët atë mundësin e që një grup i caktuar i trinjve, a i grupi që ishte afruar rrëth meje dhe rrëth Shqiprimit, që e kemi analizuar mundësin e fuqjes në një parti politike edhe pasaj tentativa e reformimit. Kjo në është dukur më e vështirë, edhe kjo edhe u pa edhe në reformat cilat janë bërë të partit politike, që ka qenë një proces më i vështirë për të bërë sesa për të krijuar një subjektri politik. Kemi menduar se është më e mirë nëse e krijojmë një subjektri politik me njerëz të ri, me njerëz të cilët nuk kanë qenë nëpër pozita të larta nëpër parti politike, edhe me njerëz të cilët nuk e ndjejnë veten si bashkëfajtor për këto të këqija që na kanë ndodhur neve viteve të fundit. Altina, mund të thonë se si iri, a ishte nevojshme që të bëhet ndryshimin në Komunë Preshevës, çka ju shtyri që të bashkangjitni këtë subjekt politik të ri? Po, do të thonë vetë fakti që 4500 votues që i ka pas Alternativa, shihet që njerëz e kanë pritë një ndryshim. Tritë e kanë përkrah iniciativën e Alternativës, pasi që edhe mosha mesatare e kryesisë Alternativës është 29 vjeçë. Kanë pas shumë tri mundësi me u kyqë, kanë pas hapsirë në Alternativë, dihet se mbi 70% e popullatës janë pa punë, ku do të shkojnë ata tri. Disa
shishin vetën Preshev, po nuk kam pas mundësi, pasi që edhe pushteti lokal nuk ka ofru kushte adekuate për punësimin e trive, zhvillimin ekonomik e kështu me radhë. Ata ju kanë bashku alternativës dhe sot jemi këtu ku jemi. Sa është cilës roli i rinis në alternativë, sa ndëgjohë zëri, ku disë në subjekt tjere politike, shumë ka qenë vështirë që të depërtoj i rivi në atë parti politike? Në alternativë, ndëgjohë zëri pasi që vetë forumi rinor përfaqësohet me tre antarë në kryesin, gjë që e përsëris shpesh pasi që nuk ka ndodhë në asë një subjekt tjetër për këto 25 vite me radhë, tyre i ndëgjohë zëri shumë. Zotë Alia, më në thonë se ishte kërkesa plotërinjeve që të bëjë ndryshimi, që do mas dosh të hapet një subjekt i ri politik që ndryshen nga të tjerë, dhe qka dalon ju nga subjekt e tjera politike? Në sens, ne dalojmë në shumë drejtime. E para punës është fakti që e përmendi Altini. Dhe më thonë, ndoshte jemi partia vetë me politike cila përveç se i ka në kryesi tre përfaqësues që nuk është rasti në parti tjera politike, këta janë me drejt votet plot. Po të njëjtën gjë kemi bërë edhe me forumin e gruas. Dhe më thonë, procesi themelimit alternativës nuk ka qenë ad hoc, edhe hapat nuk janë ndërmarrur shkeleshko, është bërë një analizë e thukët edhe janë përdorë edhe dokumenta, ju e dini që unë kam punuar shumë vite me organizatën ndërkombëtare. Organizatën ndërkombëtare në Preshev kam bërë studime e analizat shumëta të mundësive të zgjidhjeve të shumë problemeve. Ato analiza fatkesisht nuk janë shfryzuar kur, si në aspektin e ekonomisë apo çështjeve tjera shoqërore. Ajo që ka ne kemi bërë është që hapat të cilat i kemi ndërmarë, pra kemi bërë një analizë edhe çdo organ partijak cilin e kemi ndërtuar me një qëllim të caktuar, për të shfryzuar e jo vetëm për të qenë vetëm si makijash. Forumi gruas njëkohësisht edhe ai si organ partijak, është i përfaqësuar me tri përfaqësuese edhe ato kanë një rëndësi qarëzakonshme në krijimin e politikave të alternativës për ndryshim, edhe ato janë me drejt barabart vote. Ajo që është elementi më i ri edhe surpriza edhe ne mendojmë se ajo përshka ne si parti politike jemi përkrahur është ajo aspekti ekonomik i tentativës së zgjidhjes së problemeve. Do më thënë, ne nuk kemi shkuar në asnjë mënyrë me patriotizm folklorik. Programi jonë është një program real, do më thënë që bazohet në gjendjen faktike edhe në rrethanat regionale, por edhe në politikat pak më të larta globale. Edhe aspekti i ekonomisë ka qenë një nga ato që na ka veçuar nga partitë tjera politike. Më vonë, pasaj në shpalosjen e programeve të tyre, disa parti politike edhe ato e kanë futë ekonominë edhe e kanë pas një qasje pro zgjidhje së këtyre problemeve, po aja që është më konkret që është se alternativa për ndryshim që është fillim për posë se i ka ndërtuar organet e veta, si shash kam bajt kuvendin themelus, kemi mbledhë në shkrimet, kemi regjistruar si parti politike edhe kemi fillu procedurën e legalizimit këti etnitetit tri politik këtu në Preshev. Njëkohësisht kemi punuar edhe në programin e zhvillimit ekonomik. Programin e zhvillimit ekonomik i cili është bazuar në disa shtylla, po ajo më kryesore është se ne mendojmë se komuna si institucion është motori i shtytës i këtyre iniciativave. Ajo që njerëzit thonë se komuna nuk mund të krijoj vende të reja të punës, ajo që ndronë sepse komuna nuk është fabrika, po nuk është kompani, kjo është e vërtet, po komuna është institucioni cili ka mekanizma në dispozicion të cilat mund të lehësojnë krijimin e vendeve të reja të punës. Edhe kjo është pjesë e asaj skemës tonë programore edhe shtylla e alternativës për ndryshim. E dyta është menaxhimi profesional i komunës. Këto të dyja janë shumë ngushtë të lidhura, sepse një komunë e cila nuk është menaxhuar profesionalisht, fatkesisht na ka sjell në këtë rezultat në të cilën gjendemi. Një komunë e cila do të punonte në aspektin pak më profesional, patyshim se do të lehsonte edhe zhvillimet ekonomik. Ajo që ka qenë prioritet i yni, pra është tërheqja investimeve të huaja, përveç ndihmës të cilën do të mundohemi që ta avancojmë, e cila ndihmë do t'i kushtohet bizneseve lokale tona, ajo fokusi është të investitor të huaj, mendojmë se mënyra më e letë për të krijuar vende të reja të punës në mënyrë direkte, është sjellja të reja që investitorve të huaj këtu, e këtu pasaj vjen ajo loja ku komuna si institucion, kryetari komunës me kabinetin e ti, zyra për zhvillim ekonomik lokal,
duhet bashkëpunoj me ministrit për kase, sepse dihet që ministrit japin subvencionet të hatashme për këto lojt investimeve. Komuna Vranjës është një shembul tipik ku nuk mbetet vit që në biznese që të cilat vinë nga shtetet e huaja marrin shifra milionëshe për të investuar. Dhe më thënë, e vetëmja komune cila nuk e ka shfrizuar as pak këtë është komuna Preshevës. Edhe ne do të mundohemi që të krijojmë mekanizmat edhe këto subvencione mos të shkojnë dëm. Kjo është e lidhur me atë politikën tonë pro-europiane, pro qasje së trasimit rrugës drejt fuqjes në Unionin Evropian të komplet regionit, sepse kjo është politikë cila po udhëhiqet edhe nga shteti jam, por edhe nga Republika e Kosovës, të më dhe ne jemi në vi përsa i përket parimeve tona politike kështu të përgjithshme, edhe këto të gjitha janë të ndërlidhura në zinxhirin ku komuna luan një rol të rëndësishëm. A mendon se fokusi dihet më shumë dihet për rëndësi bizneseve të vogla dhe të mesme ku mbreshet që të ngrisni këto biznese e jo të vinë nga jashtë? Ne unë e di kështu një rast po përmendni konkret trupi koordinues është një institucion i cili herë është bojkotuar nga pushteti lokal, herë ka marrë pjesë aty si zëvendës kryetar të këtij institucioni, edhe herë është shfryzuar për benefite kështu personale klanore. Trupi koordinues ndan mjete financiare për bizneset e vogla dhe të mesme. Shfaqësia më e madhe që komuna Preshevës i fiton 5 grante apo 5 donacione, komuna e Bujanosit që është një komunë që është jo më larg se 20 km nga ne, e cila njëjtë udhëhiqet nga shqiptarët, i fiton gati 20 donacione. Domethënë vetë këto numra tregojnë se komuna Preshevës thjesht nuk ka qenë e gatshme apo s'ka pas vullnet apo dituri që këto subvencione të shfryzoj. Ti si komun me buxhetin tënd personal vetanak mund edhe ti ki mundësi me ndihmu bizneset, me ndihmu blegtorët. Mund nëse planifikon më pak asfaltime edhe kocka betoni, padyshim se mundesh me ndihmu. Por fatkesia më e madhe është se lere që komuna nuk ka planifikuar një ndihmë adekuate për bizneset e vogla dhe të mesme apo për ndonjë sektor tjetër caktuar, por edhe subvencionet, siç thashë, lera ato nga ministrit, po edhe nga trupi koordinues nuk janë shfrytzuar as pak. Altina, mund të thonë se alternativa për ndryshim është folur pranë opinionit se po vjen ndryshimi. Mendon se vërtet ka ardhur ndryshimi pikërisht nga kjo parti? Po, besoj që e kanë gjithë qartë që alternativa ka fillu punën shumë me vullnet mirë, dhe do t'ja dal me sukses gjatë këtyre 4 viteve sa do t'jetë në pushtet, duke i dhënë hapësirë trive, si që thash, të kenë rolin e tyre në politik, pasi që edhe ata kanë vizion, kanë qëllimet të mira, kanë ide, dhe pse jo të mos shfrytëzohet kreativiteti i trive në këtë fush, do thot, në politikë. Zëri Aliu, alternativa për ndryshim brenda një viti ka pasur pra mjaft aktivitete të ngjeshura që nuk zndalur pra as pak gjatë një viti. A mund ta thoni ti përmend disa ato aktivitete që si keni pasur si peticion për kthimin e gjykatës e shumë të tjera? Kryesisht meritat për këto aktivitete, un thash, ajo strategjia ndërtimit të organeve partijake ka rezultuar në pozitivitet sepse ato organe partijake pastaj kanë dhënë frytet e veta duke implementuar projekte. Ose edhe iniciativa, un besoj se ja vlen këtu ta përmend një rëndësi të madhe të forumit rinor. Altini këtu është i pranishëm e përfaqëson një grup të madh të rinjve të cilët kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë, edhe mjekësisht edhe forumi i gruas. Unë besoj se aktivitetet cilat janë ndërmarrë sadopak kanë arritë që të bëjnë një lloj sensibilizimi të popullatës, edhe që thjesht t'ia përkujtojmë qytetarëve të komunës Preshevës se në Preshevë munden të ndodhin edhe gjëra pozitive. Disa aktivitetet tona janë shfrytzuar nga forumi rinor për edhe për të tërhequr vëmendjen edhe të nivelit qendror, pra qeverisë në Beograd. Njëkohësisht aktivitetet e tona janë përdorur edhe për të tërhequr vëmendjen edhe të bashkisë ndërkombëtare. Fatkeqësia më e madhe është që sot në komunën e Preshevës nuk funksionon asnjë organizatë ndërkombëtare. Domethënë kur dihet që komuna Preshevës ka qenë qendër për jug të Serbisë të programeve zhvillimore, fatkesisht të gjitha janë tërheqë nga komuna Preshevës dhe sot nuk funksionon asnjë. Tragjedia tjetër më e madhe është se asnjë ambasadë, atë kontaktin e rregullt që ambasadat e kanë marrë përmes punëtorëve, që një nga ata kam qenë edhe unë përmes punëtorëve të tyre, atë ai kontakt ka humbur, ishte i humbur plotësisht. Ajo që ne kemi bërë me peticionin për kthimin e gjykatës është se e kemi shfrytzuar këtë problematik njëkohësisht edhe për të takuar edhe me ambasadorët e ndryshëm edhe për të njoftuar për shumë çështje me cilat ballafaqohen
këta banorët e komunës Preshevës. Unë një kronologji përveç, të më thënë, qofse mund të logaritë si aktivitet edhe regjistrimi i vetë partisë, të më thënë, është peticioni cilin e kemi bërë, vizitat ambasadave të ndryshme, pasaj forumi gruas ka pas disa aktivitete, besoj se Altini mund të ajet një kronologji pak më të përpik, sidomos përsa i përket aktiviteteve të forumit rinor. Altin, cili kanë gjenë aktivitetet gjatë këti një viti, si kryetari forumit, cili një qëfar e këtë ndërmë? Aktiviteti i parë, që është ndërmarë nga alternativa, pikrish ka qenë për i forumit rinor, ku është bë një sondaj, janë anketu 1000 persona, cilët kanë dhënë mendimet e tyre, opinionet e tyre, rreth komunës së Preshevës, do thotë rreth qeverisës së komunës. Mbi 80% e tyre kanë shprehë pak knaci dhe kanë thonë se nuk e shohin veten në Preshevë. Menjëherë pas kësaj është ndërmarr, do thotë një tjetër aktivitet ku i kemi ftu dy politikanë edhe dy analistë nga Lugina e Preshevës për ta diskutuar këtë problematikë. Do thotë edhe ata kanë dhënë një njëjtin mendim me neve që duhet kemi një ndryshim. Prej vitit që është, prej ditës që është themelu, deri sot ku jemi duke bërë këtë intervistë, ne nuk jemi ndalë së punuari. Disa herë ja kemi rikujtu edhe kryetarit premtimet që i ka bën 2008-ën, 2012-ën për ujin e pishëm, thot kundra për azbestin, për wifi-n, internetin, edhe për semaforat që janë premtu. Do thot gjithë këto premtime, shumë e shumë premtime tjera, këto premtime që janë bërë që nuk janë realizu, ne si forum rinor jemi mundu me i ja rikujtu edhe pushtetit, po edhe votuzve, që këtë vit mos ta bëjnë njëjtin gabim. Pastaj vlen të cekët që ne si forum rinor, po edhe si alternativë në përgjithësi, kemi qenë një opozitë shumë e fort jashtë në teren. Pavarësisht që nuk kemi qenë mrena në kuvend, po e kemi luajt një rol shumë të rëndësishëm si opozitë, e kemi përfaqësu zërin e popullit në rrugë, tash besoj që pasi që alternativa e ka marrë pushtetin, do të punoj mjaftueshëm dhe do të kontriboj për zhvillimin e më të tutjeshëm të Luginës së Preshevës. Zëri Aliu, në fillim shumë qytetarë janë hutuar dhe nuk kanë menduar se të vjen ndryshimi vërtet nga kjo parti, ku e kanë quajtur për si parti e të rinjve, si parti e fëmijëve. Na kanë quajtur edhe gjëra të tjera, po ajo në fund rezultoi si një tentativë kote partisë në pushtet për të na ulur vlerat, apo për një tentativë e tyre që duke u shfaqur si kurse janë të mbrojtur absolutisht, dhe se do t'i fitojnë zgjedhjet edhe për 400 edhe 800 vite tjera, edhe kjo ka qenë një nga tentativat për t'i ulë vlerat alternativës për ndryshim. Alternativa për ndryshim është një parti politike e cila e ka një kryesi jashtëzakonisht të shëndosh me njerëz ekspertë fushave ndryshme, me njerëz të rinj, me njerëz që kanë nga 2-3 fakultete, me njerëz cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në sferat ndryshme, kush në zhvillim ekonomik, kush në punë tjera, kush në çështje sociale, dikush edhe në çështje humanitare, edhe përveç saj ka një këshill qendror i cili tash i ka mbi 40 anëtar, ku janë edhe aty të përfshirë shumë të rinj edhe shumë të reja, të cilat janë të dëshmuar edhe profesionalisht, po edhe në komunitetet ku jetojnë janë njerëz të nderuar, të respektuar, gjithë e cila ka rezultuar edhe me rezultatet e fituara në zgjedhjet e fundit. Edhe përveç saj ka një kuvend themelus, edhe aty janë njerëz jashtëzakonshëm, njerëz të vullnetit mirë, cilët nuk e kanë primare interesin e tyre personal, po thjesht janë bashkangjitur për të dhënë një kontribut, edhe ka 22 nëndek të themeluara në tërë komunën e Preshevës. Themelimi në ndegve ka qenë një aktivitet i cili ka rrjedh natyrshëm, dhe me thënë nuk përveç asaj se alternativa për ndryshim është akuzuar edhe se ka bërë një fushat agresive. Unë nuk pajtohem, absolutisht alternativa për ndryshim veç se ka bë shpalosjen e fakteve. Nuk mund të quhet shpalosja fakteve fushat agresive. Themelimi në ndegve ka rrjedh absolutisht natyrshëm, dhe me thënë ne në momentin që i kemi caktuar që do të filloj themelimi në ndegve në për bashkësi lokale në komunën e Preshevës, edhe i kemi caktuar datat e mbajtjes, kryesit në për në ndegë janë zgjedhur në mënyrë të shkëllqyshme, pa imponime, një demokraci e jashtë zakonshme, sepse njerëzit ishin... Se kemi bin qytetarë që të afrom. Sepse njerëzit ishin të lodhur nga kjo qeverisje keqe. Edhe ajo e cila neve nga ndimuar, unë thash, janë rrjetës sociale,
është forumi linor, është forumi gruas, edhe janë aktivistat e tanë të palashëm, që nuk kanë kursyer kohën, edhe në takimet përdiqme, se në alternativa për ndryshim promovimin parsore ka pas në takime me njerëz, domethënë kryetari alternativës, unë si zamës kryetar, antar tjerë të kryesis kanë qenë non-stop në teren edhe në takim me njerëzit. Edhe kjo na ka ndihmuar që mesazhi alternativës për ndryshim të transmetohet. Edhe dëshira për të bashkangjit tjetë me automatizëm, tjetë e natyrshme, tjetë pa premtime falso, tjetë pa premtime për vende pune, ne alternativa për ndryshim asnjë votus nuk e ka ofru pranë vetës duke i thënë se ti po u bashkangjite do punosh këtu apo do bësh drejtor aty, atë e them me garancë plot, edhe, por ajo dëshira për të kontribuar që është parë tek kryesia, tek këshilli qendror, thjesht njerëzit kanë pas qef me qenë pjesë përbërëse e këtij ndryshimi. Mendoni se nuk ka qenë synimi që të dëmtoni partitë të tjera politike që nga merrni nga ja, partive të sjellin nga partitë tuaj? Po, dhe dëmtimi i partive të tjera politike ka ndodhur me automatizëm. Nuk ka pas alternativa për ndryshim synim që ta merr elektoratin e njërës partia apo tjetrës. Normal që kemi synuar që të dëmtohet më tepër Partia Demokratike Shqiptare pasi që ishin në pushtet edhe pasi që dëmet cilë po bëhesh nga kjo parti ishin mëse evidente, edhe kjo ka rezultu dhe më dhe në ato 1000 vota cilat Partia Demokratike Shqiptare i ka humb, pa dyshim se kanë kalu tek alternativa për ndryshim. Po kjo ka ndodhur me automatizëm, dhe më dhe ne nuk kemi pas në një skem të caktuar të vjelje së votuesve apo simpatizantëve të partive tjera. Altina, më dhe thonë se cilë është roli femës në partin alternativa për ndryshim në forum rinor për isë? Edhe njëjtë si kur forumi rinor edhe forumi gruas janë një vidë, të dyjet kanë shumë rol të rëndësishëm, të dyjet kanë luajt një rol shumë të rëndësishëm këto zgjedhje. Tash po shihet për herë të parë ku vendi po udhëhiqet nga 3 gra, aty bën pjesë edhe nën kryetarja e partisë tonë, në zëqeti i Sau, e cila ka dëshmu që i përket ndryshimit dhe do të vazhdoj të punoj për ndryshimin, si gjithë gra tjera, si këshilltarët e tona, si aktivistët e forumit rinor që janë po ashtu femra, cilat tash për herë të parë përmendi, kanë pas disa momente kur janë kërcnu. Kërcnohet një mashkull në këtë vend, është disi e kuptushme, po të kërcnohet një vajzë, cila po e përkra alternativën, për mendimin tem ka qenë e pa kuptushme, pasi që ata më vetëm e kishin humbë rrugën dhe e shikshin që alternativa për ndryshim ka shumë për kras, e vetëmja formë ishte me kërcnu. Dhe kërcnimi ndaj një vajze, ndaj një femre, ndaj grua, është për mendimin tem gjesti më jullë. Por, ato e kanë dëshmu që i përkasin ndryshimit dhe do të vazhdojnë të janë pjesë ndryshimit. Zralia, më në thunë sa ka demokraci mrenda partijës suaj? Jo, zakonisht, po, besoj se këtë pyetje duhet t'ia shtroni ndoshta jo niveleve më të ulta, por niveleve më strukturuara të partisë. Domethënë, nëse ju vjen rasti që ta keni ndonjë këshill kandidat për këshilltar apo ndonjë këshilltar që është zgjedhur apo ndonjë kryetar në ndjeje, më merr mendja që do të ishte më transparente që ata të ti përgjigjeshin kësaj pyetje se sa ka demokraci. Unë mund të flas vetëm për aspektin e demokracisë në ndërtim të organeve, gjithçka. Flas demokracinë, desha të pyes sa praktikohet vota amsheft brenda subjektit ku të voton diçka për zonës kryetar apo kryetar dega? Jo, unë domethënë deri tash nuk e di që ka pas ndonjë votim të sheft. Po. Jo. Nuk ka pas votim të sheft. Kështu, e di pse s'ka pas votim të sheft, sepse ne jemi parti që jemi themeluar ka vetëm një vit. Edhe normal që çështja. Pra, disa pyetje që reparti nuk është praktikuar kjo gjë pra. Për ata pyetja. Jo, nuk kur të flasim për alternativën për ndryshim, me do e mos nga vetë fakti që jemi themeluar edhe brenda një viti sot e kemi marrë pushtetin, duhet ta veçojmë bak alternativën për ndryshim nga partitë tjera. Nëse ne kemi dalë se jemi me të vërtetë ndryshimi, kështu që nuk duhet ta analizojmë, nuk na duhet në një psikolog apo sociolog për ta analizuar atë se alternativa për ndryshim a është parti e cila aplikon demokraci, sepse ne i kemi organet e posa zgjedhura, nuk mund të na akuzojë askush, se në ndega e fundit është themeluar në janar të këtij viti, apo shkurt ndoshta. E tash, ajo në ndeg i ka 4-5 muaj ekzistencë, edhe normal që është zgjedhur në mënyrë demokratike, edhe se demokracia vazhdon atë. Takimet e kryesisë, këshillit qendror zgjasin shumë, për arsye se secili e shpreh mendimin e vet, është i lirë, flasin shumë lirë, disa
mundohen ma tepër me fol disa më pak, po gjithë e japin kontributin e vetë në këtë drejtim. Do thot ka demokraci të brendshme. Këtë e keni në garantë. Ne ta përmendëm edhe këtë. Ne kemi takime edhe grupe të veçanta të kandidatëve për shqiptar 38, domethënë edhe me ata kemi takime konsultative të rregullta. Kemi takime të rregullta me këshilltarët që janë zgjedhur. Kemi takime të rregullta me kryetarët e nëndegëve. Domethënë kemi takime të rregullta me Këshillin Gjendror, normal si organi më i lartë i partisë sonë, me kryesin, edhe kuvendin themelues, domethënë për çështjet mëdha e mbledhën ju e dini se unë si shef i shtabit zgjedhor strategjinë e fushatës e kam bërë bashkë me 300 aktivistë alternativës për ndryshim. Domethënë nuk ka shku procesi i alternativës se Armendi është shef i shtabit zgjedhor, edhe ky tash e vendos procedurën se kur kemi me mbajt në takimin atje dhe çka kemi me bëj çfarë aktivitet. Aty un kund 300 të pranishëm, se ne me një Viber group i kemi njoftuar kryetarët e nëndegëve, ku i kemi ftuar që mund t'i thrasin gjithë aktivistët që dëshirojnë të jenë pranishëm. Edhe ai takim ka zgjat 6 orë. Domethënë strategjia e fushatës është bërë bashkë me 300 aktivistë. Në të marrë me ndimi se cili dhe për njështë. Se cili ka bësë drejta tje propozime si për njarin e hapjes, si për njarin e mbyllis fushatës, e lere më për këto aktivitetet tjera që i kemi bërë në për qytet ku kryetari alternativës ka vizitu lokacionet ndryshme, bizneset ndryshme. Dhe reali, keni bërë pra si parti buj, ku për herë të parë Lugin Preshevës për të shuar histori se një parti mbrenda një viti dhe arrin të ka pra po shtetën të hyjë të qeverisë me komunën e Preshevës. Si me komentoni i këtë? Nuk është shumë interesant fakti se ata që janë mbledhur rreth alternativës për ndryshim kanë qenë bindur se ndryshimi ka me ardhë. Edhe këtë e kemi paralajmëruar non-stop si me billboard apo edhe në përfjalime. Unë ju kujtoj se, të më thënë, edhe si në një ngjarje që kemi pasë në shtëpit kulturës, unë kam filluar me anumru ditët pushtetit lokal moti. Edhe të më thënë, ajo alternativa për ndryshim ka qenë bindur se ky pushtet do të shkojë në shtëpi. Jo për hir të marrjes pushtetit, po për hir të asaj se të vi një grup i njerëzve cilë dëshirojnë të kontribuojnë. E jo një grup i njerëzve që nuk kanë guxim edhe nuk kanë kuraj edhe vullnet mirë që të bëjnë pranim dorëzim të postit kryetarit të komunës, edhe kryetari i komunës ka një javë i cili është fut në kabinetin e tij, edhe po duhet t'i zbulojë se cilë ku janë projektet e çfarë financa janë momentalisht, sa ka borxhe, kush ka paguar edhe kush ka mbetur për të paguar. Domethënë kjo grupe njerëzve është dashtë të largohet. Edhe alternativa për ndryshim nuk është krenare që ka marrë pushtetin, sepse kemi marrë përgjegjësi të jashtëzakonisht mëdha, edhe dim që na presin shumë sfida. Fatmirësisht jemi shumica jemi të rinj edhe jemi gati të përballojmë këtyre sfidave, por fatkeqësisht numri i këtyre problemeve është jashtëzakonisht i madh, edhe po përballemi me një komunë e cila për 10 vitet e fundit sigurisht nuk është ishte marrë një hap më i vogël për, domethënë, jemi duke krijuar një farë evidencë, një dosije, themi kështu, i cili do të publikohet në faqen tonë, po edhe në faqen e komunës, pasi ta riaktivizojmë se ajo ishte e mbyllur në faqja e komunës, edhe popullata lokale do ta shef gjendjen se në çfarë gjendje kanë sjell si objekt po flas. Vetëm si objekt. E lëre më kështu në sistematizim njerëzve e ky jetë punës. Domethënë neve na pret një sfidë, nuk kemi çuditur shumë nga ajo se e kemi marrë pushtetin, jo ku ne prishme për sa i përket edhe aktivisti i fundit i alternativës për ndryshim për këtë nuk ka dyshuar edhe për këtë kemi marrë edhe për krajen e votuesve, por tragjedia më e madhe është se unë personalisht e kam ditë që është gjendja jashtëzakonisht e keqe, e kam ditë që nuk jam punuar, nuk është punuar asgjë, po nuk e kam pritur asum vetë se kaç do të jetë niveli i keq i gjendjes aktuale të komunës Preshevës në gjitha aspektet. Sa keni kuadrë të profesionalizuar në këtë drejtim profesionist për të hyrë për të marrë qeverinë se jeni akuzuar mjaft se njerëz pa shkolla dhe njerëz të paditur? Nuk është vërtetë, unë thash ne kemi brenda partisë sonë njerëz që kanë edhe nga tre fakultete. Nuk është puna te sa kemi njerëz ne me shkollë, është puna se sa do të jemi taft ta menaxhojmë komunën me burime njerëzore ekzistuese këtu. Edhe është puna se çfarë shembulli të mirë do të jep kryetari i komunës edhe unë kur të renditem në ndonjë pozitë apo tjetri nga alternativa për ndryshim kur të renditem në ndonjë pozitë aty. E dini çka është interesant? Zyra e kryetarit të komunës kishte qenë të merr nga duhani. Ajo është lyer dhe është pastruar nga aktivistët e alternativës për ndryshim.
Unë përpërsëris ka njerëz shumë vullnet mirë që do në kontribuojnë. Edhe pa dyshim se kemi edhe njerëz që do të qenë gjendje që një shkres të jasht një ministrije që dërgojnë apo edhe të shkruajnë edhe projekte edhe madhore, regionale edhe rrini pa merak. Altin, a më në thune se komentoni këtë për mbrenda një vitit që të arrini edhe të meni për shtetin për asi parti politike më rrinë lukin për shetës? Atëre, unë gjithmonë këmë qenë i mendimit se trit i bojnë ndryshimet edhe trit e kanë sjellë ndryshimin këtu, nëse ju kujtohet komunizmin 40 vite në Shqipëni e kanë rrëzu trit, do po du me vo krahasimin e komunës tonë me komunizmin në Shqipëni, po prapësisht diçka e ngjajshme se kur një i ri kthehet kundra, atëherë nuk është puna mirë. Po pa ndërprerje, duke punu, ditë e natë, duke i falënderu tash prej studios të ujë, gjithë aktivistët, prej kontributit më të madhe deri tek a i më i vogli, që e kanë ndihmu alternativën për marën pushtet. Tjeni të sigur që alternativa nuk është financu nga askush. Ka pas gjithmonë mendimet që jo financuar, njës financuar. Jemi partia që mës paku kemi bo argjime. Unë i falënderoj gjithë ata aktivista, sidomos forumit gruas dhe të forumit rinor, që kanë shprega dishmërime në ndihmu pas një kompromis. Dhe thot, deri ditën e fundit, me vullnetin e tyre, me ushqimin e tyre, me ujin e tyre, me qysh dush quje, na kanë ndihmu pa asë një kompromis. Më në thonë se cili ka qenë bashkëpunim rrënda një vitit me forum dërinore, partive tjere që janë këtu në komun Preshev, sa këni bashkëpunuar për të imari detë rrëth njëri qëtër të shkëmbeni. Këtë disi sa të partija më bërme në përboj më shumë? Nuk e dinu se kam pas forum dërinore parti tjera, përveç PVD-s e cila ka tash një forum dërinore. Efekti alternativa ka ndiku të gjitha subjekte tjera, dhe më thonë pozitivisht, mrenda për mrenda forumeve rinore. Këtu vetëm fjala për PVD-n, se për PVD-shën nuk i kum po aktiv në asnjë eveniment askund. Përveç atij takimi që e kam pas kështu me kryetarin e komunës ditët largim që ka qenë, po dha i takim kështu ka qenë veç interaktiv mes atyre dhe kryetarit, po pa ndonjë rezultat ose pa ndonjë premtim konkret për trit se çka do të ndodh, përveç nxitjes, urrejtjes ndaj trive të alternativës. Ne sidomos forumi rinor si sot si ka bo disa aktivitete kështu qysh çojtë të vetë tegra, vrazhda, jo. Përkundrazi, ne e kemi përfaqësuar zërin e trive, kemi përfaqësuar zërin e grave, për zërin e çdo qytetari të Preshevës. Nuk jemi frigu që po do të na ndodhë diçka, edhe pse kemi marrë kërcënim, është e vërtet, po prapë se prapë ja kemi dalë, sa di jemi këtu, në studion e juj, për një vjetorin, është kryetari e jonë Shqipre Marifi, është duke vëdheqë komunën prej ditës së hënë, dhe e do të vazhdojmë qeverisim për 4 vite dashme, jo për 400, se nuk i ndihet. Dhe lidhë të themë sërish të këthemilimi i se kanë një prit në rajon në Shqipëri, në Kosovë, në Gjithënisë, më jafë këni pasu takim e lidhër me themilimi i kësaj partije, poshtu edhe nga ndërgumtarët, si është prit? Bashkia ndërgumtare, lirish mund të themë se e kanë agadha një mbështetje blanko. Të sa kanë përkra fuqish? E njëta gjë vlenë edhe për shtetin tonë, edhe e njëta gjë vlenë edhe për Republikën e Kosovës. Ne jemi treguar jashtëzakonisht kujdesshëm në atë mos etiketimin, do më thëmë, jemi të reguar të kujdeshëm që mos të etiketohemi se a jemi një partije cila është për krase e një partije caktuar në Shqipërie, apo a jemi një partije cila është themeluar nga një partije caktuar në Shqipërie dhe në Kosovë, por kemi bajt atë vijen institucionale, takimet e tonë kanë qenë me Ministrinë e Punëve të Jashtme, dhe ato takime po vazhdojnë edhe komunikimi po vazhdojnë edhe tash pasi kemi në pushtet. Po në themelime sipër, ajo që neve na kanë ndihmu, edhe në aspektin e marrjes këshillave, edhe në aspektin e koordinimit të aktiviteteve, ka qenë mu kjo mbështetja bashkisë ndërkombëtare. Ju e dini se ambasada e Amerikës ka qenë në vizitë në zyrat e alternativës për ndryshim, edhe e dini se te ambasadori i Zvicrës kemi qenë në rezidencën e tij mysafir, edhe kështu me radhë ambasadori i Turqisë na ka prit, kemi komunikuar me ambasadorin e Britanisë Madhe, me ambasadën e Republikës së Shqipërisë e kemi një kontakt të rregullt që nga themelimi edhe nga ta kemi marrë mbështetje. Do të thonë, mbështetja faktorit ndërkombëtar ka ekzistuar qysh në fillet e themelimit të alternativës për ndryshim, edhe ne do
po shpresojmë që do ta materializojmë këtë, në jo ta materializojmë shumë financiarisht, po ta materializojmë në kuptimin që të na ndihmojnë që të implementojmë projekte konkrete këtu në komunën e Preshevës. Zëri, po takimet e komunës tonë me ambasadorët, me ministritë Shqipëri-Kosovë kanë qenë vetëm për me regjistru fëmijët në për shkolla, kështu dhe më thonë, a këto e keni informat për e tyre që ata e këshin prit njëjtë si na një ndryshim në Preshevë? Për bashkëpunim zëtë realio me partit politike në qovë rajon dhe këtu në komunë Preshevës, sa e mani kontaktit? Thash, do më dhe në altini e ceki edhe kështu në për partit politike shqiptare në regionin tonë, po mundohemi që të mos etiketohemi se jemi partnere më tepër e njërës apo tjetërës. Kemi bashkëpunuar, forumi gruas ka bashkëpunuar me forumin e gruas një parti e politike në Maqedoni. Po, ajo më tepër që po mundohemi është që të mbajmë atë vijen institucionale, edhe mos, edhe pse Altini e Cegi tha alternativa, efekti alternativa ka ndodhë të partit në Preshev. Të më dhe në partit në Preshev filluan atë procesin e reformave në momentin që ne dolem pa. Edhe filluan të na kopjojnë kuptimin e asajt aktiviteteve edhe të organizimit edhe të përdorimit efikas të rrjeteve sociale. E njëta gjithë do të ndodhë edhe në Kosovë edhe njëta gjithë do të ndodhë edhe në Shqipëri. Të më dhe në shumë tri shqiptar të regionit tonë, po besa edhe të nacionaliteteve tjera, edhe shteteve tjera për rreth, po e shofin mundësin se një organizimi mirë fillt i një grupi të sinqert të rinjve mund edhe të rëzoj pushtet edhe më pak se një vit. A të të vazhdojnë aktivitetet në brenda subjektit politika dhe mëtej, apo do të të leni me kaj me qënë se jeni dhe në pushtet e një mërë? Jo, në ashtë një mënyrë, ne i kemi të ndara strukturat mënyrë të qartë, në thash, Këshilli Qendror i Alternativës për Ndryshim është organi i pavarur, është organi më i lartë i partisë, ai do të ekzistojë, është grupi prej këshilltarëve, është kryesia dhe Këshilli Qendror, pastaj janë njerëzit cilë do të futen në punë në atë aspektin e do të përdoret eksperienca atyre këtu në profesionalisht në komunë. Këto janë sektorët pavarur, domethënë kryetari i Alternativës për Ndryshim vesh se ka filluar të ndërtoj kabinetin e ti, nga dalë, kabinetin e ti do t'jatë një gjithë tjetër, absolutisht i pavarur nga strukturat e partiz, ne kemi aktivitete që na presin, ne kemi premtuar se do të zgjerohemi, nuk do të mbetemi vetëm në Preshev, ajo që ne synojmë në një kohë të parafort është komuna Bujanosit, normale, dhe do të vazhdojmë të përgaditemi për tutje. Altin, do të vazhdojmë një aktivitetet dhe akome si që keni pasë marë? Gjithmonë jemi në kontakt me aktivistët, pres me aktivistët të ri, tash janë edhe matë lirë njerës të publikisht me dalë me përkra alternativën, që pse jo kuptohet brenda këtyre 4 viteve, në do të mundohemi edhe për mes alternativës të kemi aktivitete, si forumi grua, si forumi rinodë. Më ndërën se tash interesim do djetë më i malë që ti afron këti subjekt politik ku djetë se tani moshë edhe në pështet? Nuk mendoj ashtu, në mendoj që njerës kanë drejt tash kanë drejt më shumë të përkrojnë ndër një parti cilë do kofta jo alternativë për VD, për DSH se sa para zgjedhjeve, se dhe dhjet që para zgjedhjeve se qëfar kushte kanë qenë për trit, tash kanë hapsir, nuk do të ketë kërsnime, nuk do të ketë shantajime, është drejta atyre të vendosin për se cilit subjekt dëshirojnë të i bashkojnë. Po të trit, besoni që e shojnë vetën ma shumë në alternativë. Për arsye sepse, si që e ceket edhe ju vetë pak marët, që dëgjohet zëri i trive ma shumë në alternativë më ndryshim. Zëri Ali, do të këtë reforme më brenda partiz? Do të bërë një reforme të një? Reforme më brenda partiz, normal. Dhe dhe në gjitho strukturë alternativës më ndryshim është e hapur për ndryshime. Ka pas levizja aty ku ka ndodhë që kryetari një nëndegje apo kryetari atjet kandidate për shqiltare dhe të bëhet shqiltare aty me automatizëm do të ketë zgjedhje. Normal që reforma në kuptimin më të thell të fjallës nuk do të ketë për momentin, pasi që e përmenda unë, ne kemi organet politike partijake shumë të fresta, nëse paraqitet nevoja, të më thënë ne jemi gati edhe për reforma më të thella, po atëre nëse mosha mesatare është 29 vjetë edhe po të bëjmë reforma atër do të bindë të mosha mesatare edhe më tepër, po bëja gare se alternativa për ndryshim
i ka organet e konsoliduara, do të vazhdoj të aplikoj demokracin e cila është aplikuar si në zgjedhje këtyre organeve, por edhe në të armë. Dhe formi është subjekt politik, sa do tjeti fryqëm ki koalicion mes alternatives për ndryshën dhe partijës për veprim demokratik, ku nga opozita akuzoni se ka qenë koalicion i ngutshëm? Një koalicion i ngutshëm. Normal si partijës në pushtetit është dukur si koalicion i ngutshëm, sepse ky koalicion i ngutshëm i cili është të dhequn nga alternativa për ndryshim e destabilizoi atë procesin, atë rehatin, atë komoditetin cilin ata patën krijuar për 12 vite. Nuk mendoj në asnjë mënyrë që koalicioni me Partinë për Veprim Demokratik ka qenë i ngutshëm, edhe besoj se alternativa për ndryshim në ndërtimin e këtij koalicioni është fut me një sinqeritet që është zakonshëm, me qëllim vetëm ndryshimi dhe përmisimin e gjendjes këtu në luginë të Preshevës, edhe presim njëtën gjë edhe nga partneri ju një koalicionit. Ju e dini se ne para se të bëjmë në shkrimin e marveshës koalicionit e kemi në shkruar atë marveshën parimore, ku i kemi definuar disa parime cila do të ndjekim për këto 4 vitet e ashme. Në rëpësa firmin që stajme dhe nga dherën minutat e fundit, për fundët realiu, cili të jetë mesajit drituar e gjithë shikuzet e televizionit ardhë. Unë dëshiroj të falemderoj ata të gjithë për krasit alternativës për ndryshim, të falemderoj edhe votuesit alternativës për ndryshim, por, si që ta edhe Altini, ajo që tash e bënë më të letë ndërtimin e më të tjeshtë të alternativës për ndryshim, është se shantazhime nga pushteti aktual nuk do të ketë, dhe i lutë të gjithë ata që na kanë përkrahur me votë, por nuk kanë qenë të pranishëm në për aktivitete, që tash të vinë edhe të qenë të pranishëm në zyrët e alternativës për ndryshim, edhe të kontribuojnë në ndërtimin e më të qeshëm të strategjisë së udhëheqjes së komunës së Preshevës, edhe përmirësimit të gjendjes së shqiptarëve në këtë komunë. Altin, përfund. Jo, uroj gjithë aktivistëve, këshillit qendror, kryesisë, anëtarëve, kryetarëve, nëndegëve, këshilltarëve, gjithë aktivistëve të alternativës një vjetorin. Alternativa nuk do të ndalet, ashtu si që tha dhe Armendi, shpresojmë që të zgjerohemi edhe më shumë dhe presim edhe plot vite të tjera. Faleminderit edhe që ishte pjesë e këtij emisioni, ju përgjigjë ftesë dhe ishim mbi në studion tonë. Të nderuar shikues, në fund të këtij emisioni ku më mua pranë në studio ishin përfaqësuesit e alternativës për ndryshim. Ju faleminderit për momentin, natën e mirë. Miru pafshin emisione të tjera të radhës.